Po Mario. Çalli këtë. Çu dhe Mikel. Po zotin do të them, un jam njëri i jetim, çu e marr. Po. Nisi ka problem me shtëpin, kam atë që zavar në shtëpi, mund kanë gjej nga shtëpia, mund kanë vlaku po jashtë. Mund kanë futur një pesë herë në burg, mund kanë marr shtëpin kanë gjej po jashtë fare. Po, po. Ju lutem po doni mbinin dimoni. Po si e kanë emrin xhallat? Ta xhallat e mi. Un kam konflikte me shtëpin, kam edhe të xhallar pianesën, shuan Florian dhe Rezar Shaina. Un jam nipi aty, mund kanë gjej po jashtë kam kam mos e 4-5 vjet që kam probleme ditë për ditë në atë nën. Ka djeg nga shtëpia, un kam shtëpinë. Ça trafin ata? As ku haj, as ku pi. Trafin ata, trafin. Un kam shtëpinë tim, ça gjajm kanë djeg për jashtë, ot dil për jashtë shtëpi. Përdorin dhun, ata trafin. Mo rrafim, çajm dhunoim. Ke ikën polici? Kam shku në polici, kam denancu, nuk ma menjë për baza e policia im aty. Kjo policia në shpinë e këtë tëndën me letra. Jo, jo timen po është e përbashkët, kam edhe gjajet e mi këta që më kanë gjithë për jashtë, unë kam edhe mund në pjesë aty, unë kam një dhomë aty kështë pjeke që gjajin, a ima ka marrë dhomë, më kanë gjithë për jashtë, në do t'i që është pja ime, dhim ku dush, li ku dush, s'ke pun këtu, jam mes katë rruga, s'ka tu në kombinat e tonë? Jetoj vetëm, pa nëm, pa bab. A e të në kombinat? Po, unë jetoj në kombinat që e marrë shahinë, s'kam banoj lajës kombinat.